Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se u gjejmë me emisionin Provita, i cili kësaj radhe do i dedikohet problemeve më të shpeshta të cilat i trajton dega shkencore mjekësisë fizioterapia. Por se çfarë konkretisht është kjo degë e mjekësisë dhe cilat trajtime mund të bëhen nga ana e një fizioterapeuti, ne ju lusim që të qëndroni me emisionin Provita dhe të mësojmë nga Rita Sina. Rita, faleminderit. Datë ko, ndoshta pak për në vrisin ca pacient apo klient zdi se si i quan ju, po me gjithat ju ndatë ko për të në mundësuar dhe për të në informuar sa më detajisht rreth problemeve më të shpeshta të cilat kjo fushë mjekësisë shkencore i trajton. Faleminderit edhe njëherë për juve që keni ardhur në mena vizitu mas pare edhe patjetër që do t'i tregojmë të gjitha detalet se çka ndodh realisht në stinën e vjeshtës, pse ndodhen problemet edhe si duhet të trajtohen ato. Besoj që pjesa dërmuese e pacienteve të juaj vinë me ndonjë shtangim të gjytyreve, shpeshherë shpatullave e kështu me radhë, por normal ju jeni këtu për të na dhënë këto informacione dhe pse konkretisht kur fillon edhe kjo sezon e vitit të shfaqen më tepër këto dhimbje. Okay. Problemet gjatë ndrimit të stinëve shfaqen për shkak se në nyjet tona ekzistojnë disa qeliza atmosferike që realisht ne i vërejmë ndryshimet klimatike. Edhe pse duket absurde, ekziston me të vërtetë kjo dhe me të vërtetë njerëzit e vërejnë se kur do të ketë ndonjë ndryshim të kohës apo diçka tjetër. Mirë po, në anën tjetër paraqiten edhe problemet e tjera që shfaqen me simptome si dhimbje, ëndje, kufizim të lëvizjes e të tjera. Dhe pa tjetër që ne mandejt do duhet të trajtojmë ato. Mirë po, para prakisht të gjithë klientët apo pacientët se i quajmë edhe ashtu edhe kështu në varësisht nga nevoja, pacientët para prakisht duhet të bëjmë një kontrol apo një incizim tek mjeku dhe të vim pastaj me ato rezultate që ta shofim ne se sakt qka është probleme dhe mënyra se si duhet trajtuar pasaj. Para se të ndalimi ne në detaje se cilat kushtimisht themi dhimbje trajtojnë nga një fizioterapeut, atër në sharon edhe njëherë, cilat krejt probleme shëndetsore mund të trajtojnë nga ju edhe nga kolegët tjerë të ju. Gjithçka, fizioterapia është shkencë e cila miret me rehabilitim. Synimi i fizioterapisë është realisht që ta përmirsojmë një gjendje të pacientit apo një personi i cili ka ndonjë dëmtim, ndonjë çrregullim apo ndonjë sëmundje. Dhe për ta arritë këtë, fizioterapia përdor teknika apo metoda të ndryshme, si që janë elektroterapia, kineziterapia, terapia manuale, akupunktura, hidroterapia, shockwave, ka gjithçka që duhet. Mirë po duhet ditur realisht se qka është sak problemi për të ditur mënyrën e trajtimit të gjdo pacient. Gjithashtu, fizioterapia si shkencë apo si lëmi i u bashkan gjitët të gjitha lëmive të mjekësis realisht, se në gjdo lëmi që ka, gjdo fush që ka mjekësia duhet pa tjetër tjetë edhe fizioterapia, si për shembul në ortopedi, në traum, në neurologi, ka fizioterapi në reumatologi, gjithashtu në pediatri që është shumë e rëndësishme, kemi fizioterapi edhe në ginekologi që në vendin tonë është pak absurde kjo, mirë po fizioterapia i trajton edhe probleme ginekologike që janë, dhe shumë e shum që janë në mjekësi. Ose thënë më shkurt, gjitha moshat i përfshin dhe gjitha gjinit, ma gjitha edhe gratë shtatë zëne, po edhe gratë shtatë edhe vetë është një metodë të cilën rallë herë tek ne e përdorit. Jo, ka filluar kohën e fundit të përdorit edhe tek gratë shtatë zëne, se realisht duhet të din, të kuptojnë se pse mund të përdorim fizioterapinë edhe në ginekologi, se shtatë zënia nuk është smundje, është proces biologik, më kuptojnë edhe tash nuk duhet të presim neve 9 muaj apo 1 vjetë dhe sa të kalon ajo dhe pastaj ta... Po, shumë probleme ndodhe në shtatë zëne, po ja që disi e te kalojmë. E te kalojmë sepse mendojmë se duhet të presim. Se di, si ta sqaroj, nuk duhet të pritet. Realisht, nëse paraqitet një problem, mund të trajtohet. Pa problemi. Ti si filluam prej grave shtatë zëne, nga se ndoshta menduam se është një temë që... Rallëherë dëgjojmë për te, e të mos flasim që ndoshta edhe i nënshtrohemi, nuk di.
Po, po, prapë them, para disa viteve ajo ka qenë absurd, një temë që nuk ka mund, nuk është mundur të flitet. Në për filma do toja e kemi parë. Po, mirë po tani kone fundit kanë filluar disa nga mosha ma e re që e normal të kuptojnë dhe të ledzojnë pak më shumë, të informohen pak më shumë, dhe pastaj mund të vinë edhe në trajte. Mirë po, duhet pasur kujdes, pa tjetër, përshka këse së pari duhet të kemi konfirmimin e gjinokologët që gjithka është në regull me shtatëzënin, për të mundur ne të bëjmë trajtime. Deri vonë është menduar se gratë shtatëzëne nuk duhet bëjnë shumë aktivitete fizike, nuk duhet vrapojnë, ushtrojnë, e kështu me radhë, por tani e është e kundërta. Tani është e kundërta. Çdo aktivitet është i mirësartë. Dhe pa tjetër që duhet sa më shumë të kemi aktivitete edhe gjatë periudës së shtatëzënisë për zhvillim më të mirë, edhe të fëmijët, mirë po edhe për më letë për ta të kaluar të gjitha atë periudhë nëna, realisht. Ati lëm tani shtatëzënet, shkojmë atër pas shtatëzënisë, pse të mos shkojmë njëherë tek foshnjët, apo jo? Edhe foshnjët shpesh herë ka nevojë për trajtim nga një fizioterapeut, në cilat raste mund të foshnjët vinë këtu? Teknet... Dhe a keni përvojë jo me foshnje? Po, po, kohën e fundit së shumë kemi përvojë me foshnje, përshkak se edhe hidroterapia i luan rolin e vetë, mirë po, para prakisht është mirë që tua bëjmë disa teste apo disa reflekse primitive për të pa se a ka problem fëmijën, do një ngecje në zhvillim apo nuk ka. Nëse nuk ka, atëherë trajtimi që ka preferohet është vetëm hidroterapia dhe masaje, përshkak se ato preferohen për zhvillim, e përmirsojnë qarkullimin e gjakut, i përmirsojnë dhe i stimulojmë formimin e eshtrave më mirë dhe forcimin e muskujve. Gjithashtu e ceka, e kam cekë edhe disa herë se hidroterapia u arikujton foshnjeve periudhen kur kanë qenë në barkun e nënës dhe për atë është shumë mirë edhe në anën psikologjike të fëmijës për zhvillim. Në rastet kur fëmija ka ndonjë ngecje apo ndonjë dëmtim cerebral apo pa marrë parasysh çka që është në pjesën e neurologjisë, atëherë trajtimi është me plan program. Duhet të pa së pari se çka i mungon fëmijës, çka duhet ne ta rikthejmë te fëmija dhe pastaj ne mund ta bëjmë trajtimin realisht. Sa këto trajtime të cilat ju i përmendët janë të ndryshme me metodat të ndryshme, pa, ndikojnë në kthimin e aktiviteteve të përditshme. Ose të përditshme, po se po, po edhe pse jo, edhe lëvizjeve të cilat ndoshta një kohë kanë qenë të kufizuara, qoftë për shkak të smundjeve të ndryshme neurologjike të lindura, qoftë edhe të fituara pas ndonjë aksidenti ose diçka. Po, se realisht problemet neurologjike të foshnjët mund të ndodhen gjatë kohës së shtatëzënisë, ndonjë infeksion ose ndonjë dëmtim, gjithashtu mund të ndodhin nga ndonjë lëndim gjatë periudhës lindjes dhe pas lindjes faktikisht në moshën e hershme shumë si foshnjë kur është nga ndonjë dëmtim tjetër në pjesën e trurit të fëmija. Zakonisht ndodhë mas shumë të përshkak të rritjes e temperaturës, për atë apeloj që sa ma shumë të kënë kujdes të këtë temperatura, që mos të ndodhë ndë një dëmtim, se të foshnjët me njëherë ndodhë dëmtimi. Nuk është që duhet pritet një kohë pak ma gjatë, ose të përsëritet shumë shpesh ndë një problem që të ndodhë dëmtimi, mirë po me njëherë ndodhë dëmtimi të ato foshnje. Në këtë kontekst, besoj se çdo prind që ndoshta ka pas përvojë apo jo, dhe ka pasur nevojë t'i trajtoj fëmijët foshnjët nga një fizioterapeut, e din se sa mund të ndikoj pozitivisht ky trajtim, por ne kemi edhe thënë prindër ose t'jenë thënë më saktë familjarë të cilën ndoshta kanë dëgjuar, por e llogaritin si luks ose thënë më saktë, thjesht si aktivitet fizik. Si do e kishtë komentuar? Jo, fizioterapia. Në bazë të mjekësisë shkencore, apo jo? Në bazë të mjekësisë. Se nuk është kjo një loj metode e thjesht, por edhe shumë gra për shumë dhe marim për sipër, i bëjnë masajja fëmive, nëse mendojnë se thjesht ka ndohë ndo një përzdredhje, ne ashtu në gjurën e popullet i thojnë, dhe shumë gra, dhe me thonë, me vesë, ka disa metoda... Ato janë alternative. Ato metoda nuk i pranon e shkenca. Se që ka e ranë me gjithë se një kilogram, po... Dalimi mes asaj është se... Sharuar këtë dalim. Po, dalimi është se fizioterapia bazohet në evidencë. Dhe gjithë shka që ne punojmë është
para shumë vitesh realisht e, si teknikë e paraqitur ajo. Ne punojmë me teknika, nuk është që për shembull në fizioterapi vjen edhe vetëm ua lëvizin këmbët si më herët realisht. Ato janë metoda të vjetra që mënyra pasive ka qenë mënyrë e rehabilitimit. Mirpo tani me këto metoda të reja dhe me edukimin e vazhdueshëm të fizioterapeutëve shohim se duhet të dalim pak nga kutia. Më kupton, dhe ta mendojmë edhe ne pak më shumë se ka teknika tjera që mund realisht më shpejt ju ndihmojnë fëmijëve. Mirë po, dihet se te fëmijët rehabilitimi është i ngadalshëm dhe suksesi po. Suksesi është i ngadalshëm. Vetëm një trajtim jo, dy apo jo. 2-3 javë mund të ketë efekt. Në varet edhe nga problemi, se ne kemi këtu edhe foshnjë që trajtojmë që kanë torticollis, për shembull shkurtim të muskulit sternokleido për shkak të pozitës së keqe të qëndrimit gjatë periudhës të foshnjë. Edhe gjatë kohës së shtatzanisë, mirë po edhe pas lindjes mund të ndodhë që fëmia e mban kokën vetëm me një anë dhe ndodha shkurtimi. Ato raste trajtohen më shpejt, mirë po duhet përcjellur. Se dhe ato raste, nëse nuk trajton brenda një viti, gjatë vitit të parë të lindjes, pastaj është shumë rënd të bëhet rehabilitimi. Për kundrazit e rastet me paralizë cerebrale që janë fëmijët, ato duhet trajtojmë vazhdimisht, sepse rezultatet janë, mirë po janë shumë të ngadalshme. Nuk mund të presim që për një javë, dy javë, tre javë të prisit rezultat. Nga përvoja juaj se motivojnë të fëmijët me dëmtime cerebrale, të fëmijët me dëmtime cerebrale mund të zgjase me vite. Me vite. Varësisht edhe nga ajo se sa edhe prindi angazhohet në shtëpi, nuk është puna vetëm në fizioterapi të vim, se po, ne e bëjmë maksimumin ton dhe punojmë ato teknikat tona që realisht janë të reja tash dhe stimulimi është më i shpejt për të pasur lëvizje fëmiu. Mirë po, duhet angazhim maksimal edhe nga prindi në shtëpi, për shkak se në fizioterapi, kudo që të jetë, në fizioterapi është një orë gjysë, maksimumi, pjesa tjetër është, po, pa tjetër, pa tjetër, po, edukimi bëhet nga ana jonë edhe tek prindërit, edhe për masajën që e cekët, se masajën të foshnjët mund të bëjnë edhe prindërit vetëm, ajo nuk është një gjë e rëndë për të bërë, dhe është një gjë që realisht të për indikmon fëmijës, mirë po, edhe rehabilitimin mund të bëjnë edhe prindërit në shtëpi, ato ushtrimet më të thjeshta pak dhe të cilat i ndihmojnë për aktivitetet e përditshme. Mirë po pjesën tjetër, profesionale duhet pa tjetër që ta bëjnë në fizioterapi. Deri sa qëndroj ekipi Provitës, këtu dhe tëtë unë bashkë me Valonin, kameramanin tonë, ne këtu pam edhe një vajzë të vogël e cila i nështrojë fizioterapisë. Për çfarë rasti bëhet fjalë? Pacienta në fjalë ka paralizë cerebrale që nga lindja dhe ende rehabilitohet. Kemi pasur sukses deri tash, mirë po shpresojmë që sa më shumë të kemi sukses më tutje për t'ia mundësuar realisht aktivitetet e përditshme si ecja apo ushqimi për të pirë diçka çka do të jetë që mund të që don një fëmijë ta bën realisht. Bashkëpunimi sa është me rëndësi? Dhe a keni raste kur ndoshta edhe pse prindrit i sjellin fëmijët, por ja që ngurojnë fëmijët të bashkëpunoj se edhe ndoshta edhe nuk është shumë lehtë çdo ditë vizitohet edhe të bëhen këto ushtrime. Po, ne zakonisht un personalisht zakonisht trajtimet e fëmijët nuk i bëj çdo ditë për arsye se mërziten, edhe nuk don pastaj të bashkëpunon, me qenë se është shumë i rëndësishëm bashkëpunimi tek fëmia dhe tek fizioterapeuti apo pa marrë parasysh apo tek pacienti i rritur dhe fizioterapeuti. Është shumë i rëndësishëm bashkëpunimi, për atë shkakun nuk i bëj çdo ditë. Mirë po në momentin që fëmia nuk bashkëpunon, unë ndërprej terapinë, se është kot. Nuk është puna vetëm të vi dhe të harxoj kohë, mirë po me të vërtit duhet të bëj trajtimin si duhet. Edhe pse tek foshnjët apo tek fëmijët nga mosha mund të them nga mosha nga 0 deri në 5-6 vite është pak më rand, sepse duhet t'i stimulojmë në mënyrë të më të ndryshme me lodra, kurse tek fëmijët pak më të rritur është pak më lehtë. Keni edhe durueshëm mërmendje, po edhe pozitiva, po jo. Patjetër duhet edhe t'i motivojmë, t'i shtim me qesh, gjithçka t'ja bëjmë interesant vetëm për ta bërë terapinë, po. Kemi ne edhe fëmijë të cilët shpeshherë lëndohen ose rëzohen nga bicikleta, tashmë veç edhe trotinetat e famshëm, e kështu me radhë dhe pastaj kanë tyrje të gjithë tyrove dhe pastaj ju duhet apo jo t'i nështrojnë këtyre trajtimeve. Këtë rast të me thënë ndikon në... Fizioterapia, oke, ta sharojmë njëherë, pas frakturove... Metodat në përgjësit fizioterapia?
pistë të thotë se apo jo, keni metoda të metoda të ndryshme, po. Ta sqarojmë një herë se frakturat, për shembull, nëse ndodh frakturë, duhet patjetër të imobilizohet ajo një periudhë të caktuar, të cilën e cakton ortopedi apo traumatologu, dhe pas heqjes së imobilizimit, atëherë duhet menjëherë të fillon me fizioterapi që sa më shpejt të bëhet rikthimi, për shkak se në një periudhë që është imobilizuar një gjymtyr apo një pjesë e trupit, aty ndodh edhe atrofimi i muskulaturës, gjë që i pengon pastaj për rehabilitim, për shkak se është pak më rand për ta rehabilituar dhe për ta rikthyer lëvizjen e mëparshme. Për atë unë çdo herë preferoj sa më shpejt të fillohet dhe ta rehabilitojmë. Trajtimi të këto raste duhet ta stimulojmë edhe pak me elektroterapi formimin e kallusit apo ngjitjen e ashtit, duhet ta stimulojmë sa më shpejt. Ka metoda të ndryshme si magneti, si elektroterapia qen, mirë po duhet pasur kujdes. Nëse është në moshë shumë të hershme, nuk guxojmë t'i përdorim disa nga terapit, për shkak se kanë edhe kontraindikacione. Dhe gjithashtu duhet pasur kujdes nëse personi në fjalë te fraktura ka të vendosur osteosintez, ajo metal. Edhe aty duhet pasur parasysh për shkak se disa po, për shkak se disa nga rrymat e bëjnë ngrohjen brenda, dhe tash nëse ne bëjmë ngrohjen te metale i bën dam edhe ashtit, edhe gjithçka brenda. Pra duhet pasur parasysh gjitha faktet që të mund ta bëjmë terapinë. Pastaj, pas elektroterapisë, duhet të bëjmë patjetër kineziterapi. Kineziterapia është terapi me lëvizje, për qëllim që ta rikthejmë lëvizjen sa më shpejt dhe sa më shumë që mundemi, si ka qenë më herët. Sa është e vërtet rita se tek fëmijë dhe më të rinjtë shumë më shpesht kthehen, domethënë, gjymtyrët edhe gjitha lëvizjet? Po, është e vërtet. A te më të moshuarit kërkon kohë më tepër? Është e vërtet. Qëndron ky konstatim ashtu siç e kemi dëgjuar shpesh? Është e vërtet, për shkak se të rinjtë janë më aktiv, ndërsa më të moshuarit janë më pasiv realisht në këtë aspekt. Për atë shkak ndodh më nga dalë rehabilitimi, se e kanë më të vështirë për të bërë lëvizje, normal, mosha e bën të vetën, mirë po edhe ajo pjesa më herët, se sa kanë qenë më herët aktiv, edhe ajo ka rol shumë të rëndësishëm për në rehabilitim. Atër shkojmë tash tek problemet pak më serioze dhe më të shpeshta. Që ndodhen këtu? Po, duke nisë nga kokdhimbjet që vinë si pasoje spandilozës, nëse nuk gaboj, po, ndonjë dhimbje, dhe me thanë, muskulare, shtangimi muskujve, shpeshen dhe gjojmë se janë shtanguar muskujt, por ne la i këtë të thënë drejtën, nuk mund dim se ndoshta edhe këto trajtime mund të ndikojnë. Shpesh dëgjojmë se duhet bëjmë aktivitete fizike, po ja, që shumë thjesht është, por nuk i praktikojmë në shtëpi. Është shprehi ajo, nëse kemi shprehi, do t'i praktikojmë. Po, tek ne mësë së shpesh që ka vjen problemet janë ato me qëregullime muskuloskeletore. Do me thanë është pjesë ortopedisë. Këto raste realisht shifë, asë një problem nuk ndodhë sot për sot. Ta kemi parasysh këtë fakt, se gjdo dëmtim apo gjdo shregullim në trup donë ko për të bë. Nuk është që spondiloza ose degenerimi të njët ndodhë për një javë, ajo është një proces shumë i ngadalshëm që ndodhë dhe ne nuk e vërejmë, edhe pse trupi qënë sinjale shpesh për të na rikujtu se diçka është ndodhë gabimisht në trup, mirë po ne nuk, realisht nuk u avarim veshin atyre gjërave dhe presim derisa të bëhet dhimbja e padurushme edhe pastaj të shkojmë në mjek apo në fizioterapeut. Më së shpeshti që kemi probleme tash edhe aktuale është edhe problemi me qafën edhe tek të rinjtë edhe tek më të vegjlit, realisht në moshën adoleshente mund ta them, për shkak përdorimit tepër të telefonave edhe qëndrimit të gabushëm. Po, jo adekuat. Gjithashtu edhe tek punonjësit në administrat ndodhe njëta gjë, probleme me kurizin për shkak të qëndrimit të ullët gjatë kohë dhe inaktivitetit. Aty ndodhin edhe ndryshime tjera, për shembull nëse keni problem me qafën, patjetër që pas një kohe do të paraqitet problemi edhe diku tjetër. Nuk është që lokalizohet vetëm te qafa edhe mbetet aty, e ke parasysh. Unë e rëndë nga kjo. Kjo është një pikë 5, po. Kur kemi ndonjë... Kjo është bisedë spontane, erdha këtu se ja, që nuk dihet për çfarë janë, jo rastisht, domethënë,
erdha për të marrë ca informacione se do të shta edhe në shtëpi. Mundemi të përdorim, gjithçka mund të përdoret edhe në shtëpi, po do ta sqarojmë, do ta sqarojmë. Ose në tek kolegët tjerë. Ashtu po. Kur kemi nevojë apo për ca gjëra që mund t'i bëjmë. Patjetër, shife, fizioterapia ka hyrë në mënyrën e jetesës tashmë. Kam kupton. Çdo njeri ka nevojë për fizioterapi, mirë po mund të evitohet nëse merremi me aktivitet fizik. Por definitivisht nëse kemi probleme të cilat i ka diagnostikuar edhe vetë mjeku, po. Duhet trajtuar. Ju edhe thatë se për shembull shpeshherë kërkoni nga incizime, pacientët po. Incizime. Po, shife, kur një pacient vjen tek ne, ne së pare e vlerësojmë, e shofim se si është situata me pacientin, pas, në konsultim e kam fjallën, pas taj e bëjmë diagnostifikimi bëhet ose në përmjet të incizimeve, ose në përmjet të testeve manuale që i bëjmë, ato na tregojnë shumë, dhe pas taj bëhet edhe trajtimi. Pa tjetër që kërkojmë incizim kur është një problem më madhor. Ndërsa nëse problemi është i vogël, nuk besoj se ka nevojë të rrezatohen pacientat. Ndërsa kur e dim se ka ndonjë problem më të thellë, atëherë kërkojmë edhe incizime më të thella për ta pasur deri ku jemi me situatën dhe si ta trajtojmë, se normal që nëse ka diskus herni të nivelit të tretë, nuk mundemi ta trajtojmë si mendojmë ne, por duhet ngadalë se mund të bëjmë edhe dëmtime. Këtu të ishtë ndërhyjë, është doherë mund të jeti sukses shumë, ose guxoni ti i trajtoni pacientët se ka një shkallë të kufizuar të dëmtimeve, që edhe ju ndoshta, sa do që t'jeni profesionist, nuk guxoni, sepse shpesher disa nga këto probleme mund përfundojnë edhe përfundojnë në kirurgji, apo jo? Po, pa tjetër. Që në këtë dadhim, besoj që... Kemi a ka dole dhe t'i këtheni, po edhe a ju kuptojnë për shembull? Po, pa tjetër që nuk pacientët që thjesht nuk mundën t'a trajtoj edhe u atregoj dhe u asqëroj arsyen se pse nuk mundemi t'a trajtojmë, se nëse e këthen pacientin dhe i thuj, jo, une nuk e trajtoj këtaj, kur nuk e din, ndryshe e kupton situatën, ndërsa kur u asqëron mirë, atëherë shkon prapë të mjeku dhe konsultohet prapë me mjekun dhe vazhdojnë trajtimin ndryshe, për shkak se te persona që kanë insuficiencë të zemrës apo që kanë trombozë apo që kanë diçka, janë disa gjëra që nuk mundemi të bëjmë. Am kupton, nuk është vetëm ta bëjmë trajtimin dhe mos të del i suksesshëm, për shkak se jo i suksesshëm, po e kundërta, ti bëjmë dëm. Duhet pasur parasysh këto. Ka shumë probleme shëndetësore, por edhe diagnoza për shembull që ndoshta edhe nuk dim se edhe Parkinsonit indikmon një person që është me Parkinson mund vi, sepse e keni parasysh apo jo, se Parkinsoni ka edhe lëvizjet, me ndoj Parkinsoni, personi që është që lëngon nga Parkinsoni nuk e ka lëvizjen dhe eqjen ka, po, ka bradikinezia, bradikinezia është lëvizje shumë nga dalshme realisht që ndodhë, ajo është si simptom i pari i Parkinsonit, pastaj është tremori që ndodhë të personat me Parkinson. Fizioterapia luan rol shumë të rëndësishëm në këtë rast, mirë po vetëm me kineziterapi, vetëm me ushtrime, edhe ndonjëherë mund të themi masazh. Kineziterapia u mundson që personi në fjalë apo pacienti ta mund të bën lëvizjen pak më shpejt dhe pak më mirë se sa që e bën vetë. Rita, kemi edhe trajtim manuel. No. Po. Qëfar i bia jo dhe për cilat raste më te për mund të shfrytëzohet? Okej, ta bëjmë një sqarim. Terapia manuale se shpesh në katrohen. Terapia manuale dhe masazha nuk janë të njëjta. Masazha është pak më sipërfaqësore dhe mund të bëhet vetëm për të relaksu, për të liru ndo një pjesë të muskulaturës, mirë po, problemi rikthehet për 2-3 ditë, sepse ajo është përkohësisht. Vetëm për relaksim përdoret masazha. Terapia manuale është pak më e thellë. Ajo do në diagnostifikim dhe vlerësim super të mirë të pacientit për ta parë se çdo gjë është në vendin e vetë. Realisht vlerësimet bëhen prej fillohet prej te pelviku dhe vazhdohet lart nga qafa, gjithashtu edhe te nyja e nofullës, gjitha kontrollohen. Për shkak se nëse një problem ndodh, mund ta themi te krahu i majt, mund të ketë dhimbje te këmba e djathtë. Është shumë e çuditshme. Mirë po, është e vërtet, për shkak se muskujt janë të gjitha të lidhura njëra me tjetërën, gjithashtu ata e kanë edhe një mbrojtëse apo mbështjellësin e vetë që quhet fascia, dhe fascia gjendet gjithku në trup. Dhe ka disa studime që e vërtetojnë se shumica e problemeve në trup ndodhen për shkak të fascias, dhe dhimbjet në trup ndodhen për shkak të fascias.
ta kemi parasysh tash. Për shembull, nëse se vdia ka probleme qafën, dhe pozitën e qafës e ka të gabueshme, atëherë mund ta demonstroj pak? Definitivisht po. Okay. Besoj që do e vit kuptoj. Nëse se vdia ka problem faktikisht e pjesa e pasme e qafës, dhe pozitën e qafës e ka pak më përpara se sa që duhet. Ajo është për shkak se muskulatura e përparme e qafës e merr formën ndryshe dhe muskulatura e përparme shkurtohet. Po, nën e majtë ka problem, jo gjatë. Dhe shoh se çfarë po thuash. Po, pastaj e shoh. Dhe muskulatura e pasme e qafës, edhe pse mendojmë se ka dhimbje dhe është e shtrëngume, realisht është e dopt. Edhe tash ndodh ai disbalancin muskuj. Për shembull, zakonisht ndodh që muskulatura e pasme e qafës është e dopt, muskulatura e barkut është e dopt. E kundërta, muskulatura e përparme e qafës është e shtrënguar dhe e shkurtuar, muskulatura e shpinës ndodhe njëjta. Edhe tash, nëse ne në terapi manuale e trajtojmë vetëm qafën dhe nuk e trajtojmë edhe pjesën e belit apo pjesën e këmbëve, asgjë s'kemi bë. Duhet patjetër trajtuar gjithë çka në trup, mirë po jo në një seancë, në disa seancat, po. Nuk është zgjat shumë, sepse terapia manuale nuk guxon të bëhet më shpesh se një herë në javë. Për shkak se në terapi manuale, realisht në teknikën që e bëjmë unë në Zen Integrity, atje i përdorim 5 teknika një kohësisht. Ndër ato janë kineziotepi është lirimi miofacial, do me thënë është lirim edhe të muskujt edhe të fascia, është gjithashtu edhe ISTM teknika me një instrument të qelikut realisht që bëhet mobilizimi i indeve të buta. Aty mobilizon muskujt, mobilizon ligamentet dhe tetivat, gjithashtu punohet në trigger pika, ka raste kur punohet edhe me gjilpëra, varësisht nga nevoja, ose akupunktur mjekësore, ose dry needling, ose gjilpëre thatë, që realisht ajo shkon pak më thellë se sa akupunktura, mirë po duhet pa tjetër trajnim profesional për ta bërë këtë, për shkak se s'pari duhet ta ditur edhe anatominë e çdo muskuli, që mos të bëjmë ndonjë dëmtim. Cilat dëme mund të bëjnë eventualisht nëse nuk e qëlloni pikën e duhur, se si që pash, dhe me thonë, me ca gjilpëra ose me një gjilpër të madhe? Po, okay, nga të smonit të, mund të them nervin, apo shka ishte ajo, po, nuk di. S'pari duhet ta dim gjërsin e muskulit, pastaj për të ditur se qëfar gjilpër e për të përdorur. Pastaj duhet të dim se ku është trigger pika, qka ndodh apo qka gjindet te kaj muskul, a ka ndonjë nerv, a ka ndonjë arterie, a ka ndonjë vein, apo pa marrë parasysh qka. Dhe ti evitu këto për ti faktikisht mos të bëjmë ndonjë dëmtim, se mund ta prekim nervin, edhe pse me një prekje të nervit nuk ndodh asgjë, realisht vetëm paraqitet një dhimbje pak një shkallë më e lartë edhe... Si qka mund do, di shka më serios? Jo, nëse ne, shefe, nëse une vëndoj gjilporën këtu edhe non-stop e preki nervën e dëmton, anë kupton, mirë po nëse vetëm një herë e shpoj edhe e largoj gjilporën nuk ndodh asgjë, mirë po nëse përsëritet po, definitivisht. Mund të bëjmë për shembull ndo një shpim të arterjes, anë kupton, edhe ndodh ndo një gjakderdje, krejt në varët se qfar gjilpore, në cilin muskul, ku është trigger pika, pa tjetër duhet me ditë këto, dhe pa tjetër duhet me qeni trajnum për t'i bërë këto. Nuk është që mundet se cilit t'a bënë. Stresi, jeta dinamike, pasiviteti, fizik, gjitha këto ndikojnë dështa edhe në këto dhimbje cilat i përjetojnë qytetarët gjithë një më shumë, sidomos kokë dhimbja. Sa në fakt, jo vetë masazhe, si dihet, masazhe është diçka që me të vërtet të relakson, s'ka diskutim aty, po janë kjo metodë që e thatë manuale. Sa kjo ndihmon në trajtimin e kokë dhimbjeve? Ndihmon shumë. Paraqitja e kokë dhimbjeve ka arsye shumë ta. Nëse është kokë dhimbje cervikogjene, ajo vjen si pasoj e problemeve të qafës. Dhe trajtohet gjithashtu edhe me lirimin e muskujve të qafës, mirë po pa tjetër duhet shkuar edhe të muskujt të koka, për t'i parë se nëse edhe ato janë të shtrënguara, ose nëse ka ndo një problem me njët të kafka që janë afër aty, dhe vazhdojmë posht me kurizin. Sepse të kurizi përveç që janë unazat, ka dhe disa njët fasete që ato realisht në mundsojnë neve dhe në tregojnë se nga cila pjesë e kurizit sa shkall mund të lëvizje dhe nga cilën anë mund të lëvizje. Nëse të këto paraqitet ndonjë shtangim, atërë duhet trajtuar pa tjetër. Trajtimi të këto raste është me mobilizim, sepse nuk mund të bëjmë masajën të unazat, apo terapin manuale të unazat, mirë po duhet shkom me mobilizim të njëve.
ka edhe teknik që është mobilizimi, dhe realisht ndihmon shumë. Kemi edhe teknik që është manipulimi, si kiropraktika, mirë po edhe ajo është afatshkurte. Gjithçka mund të punohet, gjithçka mund të trajtohet, mirë po nëse pastaj pacienti nuk e mirëmban, ajo rikthehet. Se disa më kuptoni, unë tash mund të punoj te ju, ta trajtoj komplet kurizin, si puzzle është, do me thënë të i vëndoj të gjitha pjesët në vendin e vetë, kurizë është drejt, gjithçka është në regull, nuk dhem asgjë, mirë po nëse ti nuk i ndëgjon këshillat, si duhet të jetë qëndrimi, si duhet të... Po, pa tjetër, sa duhet të ushtrojsh, cilat ushtrime duhet të bëjsh, edhe ushtrimet janë të rëndësishme, nuk është kthehet pa, kthehet në pozitën e parë, kthehet në gjendjen e përparshme, dhe ajo përsëritet. Dhe kur përsëritet non-stop një problem, atëherë ndodh degenerimi te unazat. A më kupton? Për shkak se amortizimi është i gabushëm, non-stop, edhe disqet, edhe ato langu që është brenda të, langu sinovial që është brenda të njët, fillon të hargjohet për shkak se preket non-stop ashti me ashti që nuk është e preferume. Për atë shumë e rëndësishme terapia manuale, për shkak se këto të gjitha i regulon, dhe pastaj normal duhet vetëm bashkëpunimi i pacientit. Po, krejt edhe për fund të thot edhe një çështje tjetër ose një trajtim tjetër, akupunktura. Gjithashtu pak flasim, jo që nuk dim çfarë është, jo, po ja që ndoshta disi duke pas frikë se mos po dhem te për mos po na ngacmon nervin apo do një dëm tjetër, ndoshta edhe nuk Jo, isqarum, akupunktura mjekësore që e bëjmë ne... Për cilat probleme shëndetësore mund të... Ok, ne, unë personalisht unë e përdore akupunkturën mjekësore shumë, pasi ta përfundoj terapinë manuale, pa tjetër që vëndojmë edhe gjelë përra, akupunktura mjekësore dalon shumë nga dry needling dhe nga gjelë përra e thatë, përshka kësë është si përfatsore, qëllimi është ta stimulojmë sistemin endogen dhe ta ndalim dhimbjen, ta përmirsojnë qarkullimin e gjakut dhe shumë shpesh e përdorem edhe për stres. Perfekt. Po? Po, shumë e liron stresin. Shpesoj tjetë kështu dhe ndalë nga dalë të rëmbullaksojmë, ndoshta këtë emision, ndoshta unë ju pyeta që sa ma mori mendja se duhet, por ju jeni këtu në përdiqëmëri, në kontakt me klient apo me pacient, dhe i dini ndoshta problemet më të shpeshta të tyra, po nga nga tjetër pse jo edhe ndo një këshill në adresë të gjithë shikuesve, qoftë ata që vinë, shkojnë dhe praktikojnë fizioterapinë, por pse jo edhe për ata që ndoshta ende ngurojnë dhe thjeshtë pak e që kuptime, nuk besojnë shumë që fizioterapi, po ndodhë kjo, enda është kjo fakt që shumica e pacientave nuk besojnë fizioterapi, nuk e di arsye në kësaj pse, besom, mirë po mundohemi çdo ditë të luftojmë kundra kësaj se fizioterapia shumë ka rol të rëndësishëm në jetën e personit, gjithçka që ka ndodhë rreth jetës e personit dhe mund të rehabiliton gjitha problemet që ka i ka një person në realisht, qoftë ato kardiologjike, probleme me frymarjen, gjithçka mund të... Sa është të vërtit që ndikon edhe në përmisimin e gjendjes me astme? Ndikon shumë, edhe të problemet e astmes, edhe të frymarjes, edhe post-Covid ndikon shumë fizioterapia, po për shkak se e përmirëson gjendjen e kapacitetit të frymarjes të mushkrit. Ajo arrihet ose me mobilizim të mushkrive, mund të bëjmë mobilizim të pleurës, mbëshjelës të mushkrive dhe gjithashtu mushkrive, pa tjetër që mund të përmirësojnë gjendjen edhe me ushtrime, përshkak se ka ushtrime të posaçme të frymarjes që përdorën, dhe ato ndikojnë në përmirësimin e gjendjes. Këtu tek ne i rehabilitojmë edhe persona që kanë fibrozë cistike, që është një gjendje pak ma e fështirë se sa... Jo pak po shumë, edhe ne përdorim teknikën e drenazhës autogjene realisht e këto persona. Për të amunësu... Temë edhe diagnozë kritë që shumë e nga, po trajtohet edhe... Trajtohet, me fizioterapi trajtohet, po. Gjithë shka trajtohet, gjithë deformitet që e kanë fëmi trajtohet, qofta jo gjatë prej lindje që e kanë, qofta jo e fituar për shemëllë si skoliozat, si kifozat, tek adoleshentet e trajtoj me fizioterapi. Pra pecekim është rehabilitim pak më i gjatë. Rita, që ka të them tjetër, të gjuam shumë këshila, shumë informacione, ndoshta edhe na isqaruat shumë dilema sa i përket kësaj dege shkencore të mjekësisë dhe trajtimit
medicinal normal, mjeku e ka rolin e vetë, ju e keni rolin e juaj. Por pa diagnost mjekut, ma mermenja që ju për gjërat më serioze edhe nuk mund të punoni, apo jo. Prandaj, është e domosdoshme bashkëpunimi mjek, fizioterapeut edhe pacient. Pa tjetër, po. Faleminderit shumë edhe nga ju që ndajtët kohë dhe erdhët dhe na vizituat neve. Pa tjetër që gjithmonë që është e nevojshme, ne do t'jemi këtu për ju edhe për të gjithë ata që kanë nevojë për fizioterapi dhe për këshilla fizioterapeutike. Edhe njerë, faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Dhe ja, pra, shikues të nderuar, kaq për këtë emision, duke shpresuar se patët çfarë të dëgjoni, unë ju përshëndes dhe ju lë takim të ardhshëm, të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëpëqje.